Partia Demokratike po zhvillon sot primaret për të vendosur kandidatët që do të garojnë përballë Partisë Socialiste në zgjedhjet vendore të 14 majit. Beteja më e fortë është ajo në kryeqytet mes disa emrave, ku tre prej tyre konsiderohen favorit: Belind Këlliçi, Ilir Alimehmeti dhe Gert Bogdani. I pari që votoi ishte mjeku Alimehmeti, i cili u shpreh se për herë të parë sovraniteti i votës po i kthehet qytetarëve. Qytetarët e Tiranës vendosin për Tiranën. Për herë të parë i kthehet sovraniteti i votës qytetarëve. Largohet kjo nga forumet e partisë, largohet ky sovranitet nga kryetari i partisë. Dhe sot keni drejtën ju votoni për familje tuaj, për komunitetin tuaj, për më të mirën që ju mendoni. Ju ftoj të vini masivisht për të votu, të ushtroni drejtën tuaj të votës, e cila është e lirë dhe e fshehtë, në një garë për herë të parë që ndodhë në Ballkan. Belind Këlliçi pasi votoi tha se ky proces demokratizon edhe më shumë Partinë Demokratike. Sot e keni parë që në gjithë territorin e Tiranës, po në gjithë Shqipërinë, në fakt, demokratët, antarët dhe simpatizantët kanë marrë fuqi më shumë se kur me votën e tyre për të vendosur tashmë kandidatët që duan t'i përfaqësojnë në zgjedhjet lokale në 14 maj. Dita e sotme është një festë demokracie, është një fuqizim i antarësisë, fuqizim i simpatizantëve dhe një proces i cili forcon dhe demokratizon edhe më shumë Partinë Demokratike. Ndërkohë PD shkon në zgjedhjen e Elbasan me Luçiano Boçin, në Shkodër me Bardh Spahinë, ndërsa në Durrës antarësia e Partisë Demokratike duhet të zgjedh mes Igli Carës dhe Armand Dervishit. Bashkia me më shumë kandidatë është Kruja, ku 11 emra synojnë të jenë përballë socialistëve më 14 maj. Procesi ka nisur normalisht në orën 8, përveç se në Lezhë, ku ka pasur vonesa për shkak të listës së simpatizantëve, të cilët janë në numër më shumë se votuesit e antarësuar. Nisur nga kjo, është krijuar radhë në qendrën e votimit. Ndërkohë, në Laç, Mirdit, Dibër, Fier dhe Kukës, votimi vijon pa probleme. Procesi i votimit do të mbyllet në orën 18, megjithatë sipas Komisionit të Organizimit dhe Kontrollit të Operacioneve Elektorale, qendrat e votimit nuk do të mbyllen derisa të votojë edhe personi i fundit. Një ditë para zgjedhjeve, demokratët kanë përjashtuar dy kandidat nga gara në Kurbin pas incidentit me armëzjarri që ndodhi mbrëmjen e 28 nëntorit në degën e Partisë Demokratike.